Këtu ku gjendem, unë edhe jetoj në San Jose, nga afër San Franciscos, në anën veriore të Kalifornisë. Zyra ime gjendet këtu edhe jetoj në këtë rajon të Kalifornisë. Shqiptar nuk kemi shumë, siç kanë edhe për shembull New York dhe vende tjera. Sa ku më bo një hulumtim të internetit mbram, duket dikun ka 300 parafërsisht sa sakt nuk e di sa është në Bay Area si quhem ne këtu, mandej në San Francisco dikun ka 100, prapë se kjo është veç një hulumtim internetit s'kam konizat sakta. Los Angeles është pak më i gjën, sipas internetit 400 parafërsisht shqiptar në Los Angeles. Me numër San Diego është ana jugut të Kalifornisë, ka pak ma tepër, dikun 400, do me thonë jo shumë numër i madh, po njerëz kvalitativ sa kemi mujt me taku. Sa i përket pyetjes tone direkte, pitreva të ndryshme kum pas nderin, privilegje me taku shqiptar, kemi të anës të Malit, të Malësisë, Tulqinit, Krajës, nuk pice kemi detaje se sigurisht e haroj dikand. Kum pas rast Maqedonisë deri dikon jo shumë, po të asaj trevës, por në mënyra më të vogla, s'po punës kum pas shumë rast me taku, sigurisht ndoshta ka, në anën Sakramentos, mandej të Shqipërisë, më duket që ka pak më shumë, të Kosovës jemi një numër i vogël, po kryesisht nga gjitha trevat shqiptare. Shumë mirë, po mblidheni shpesh së bashku, më duket se bëhet një fest edhe me ngritjen e flamurit për 28 nëntor. Kjo bëhet e çdo vit, besoj edhe ande, siç bëhet thuajse në çdo shtet Massachusetts tani. Po, super. Çdo shtet Amerikës më. Çdo shtet Amerikës. Bëhet për çdo vit, normal shqiptari për shkak që kem pasion kombin, kishim pas dëshirë me qenë spaku 2 herë në vit edhe mu festu pavarësia Kosovës edhe spaku i në flamuri shqiptar, 28 nëntori. Relativisht festohet për çdo ditë, faleminderit për organizatorët këto të anës të Malit që janë shumë suportues na përkrahin tepër, bashkëshortem, mandej një kushëri bashkim Berani, Naser Gërbeshi bashkëshortem dhe njerëz të anës të Malit dhe përpara kanë qenë njerëz tjerë, vllai im e tjerë shqiptar tjerë, po ne e mbledhëm, po mundona mi përfaqësu njerëz që mos më harru emrat, po ka shumë. Mbledhëm për çdo vit, është një numër i vogël i shqiptarëve që siç e theka, po jo me fat që mbledhëm për çdo vit dhe festojmë siç duhet me festu pavarësinë e Shqipërisë, flamurin kombëtar. Unë kum pas privilegjin me organizu, me festu për herë të parë, duket që është për herë të parë, mos spekuloj, me ngrit flamurin shqiptar për 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, e kum organizu me qytetin e San Jose këtu në Këshill, dhe mos më trajt ka qenë një emocion shumë i madh për mua që më kanë përkrahur ana Malit e shqiptar tjerë me çik lutje në qytet, me qyteti Këshilli San Jose na kanë ftuar në një lloj si kuvend i vogël i qytetit, po me vlerë të